Ajo që të trishton më shumë në gjithë histori është pamjet e shef nga vendi i ngjarjes, vendi ku ka jetuar autori. Pastaj shef foton e fëmijës, me foton e njëngjëllit dhe pastaj je i detyruar pasi ka ndodhur gjithë kjo tragjedi të dëgjosh sot gjithë politikanët tanë nga mazhoranca deri në Nga rana opozitë. që doli që në 8 mëngjesit. Ëh, duke ngushëlluar, ngushëlluar, detyngushëllimin e bën kushdo. Detyra e tyre dhe misioni i tyre është që të paranalojnë ngjarje të tilla, duke marr masat e duhura, duke hartuar ligjet e duhura, duke ngritur institucionet e duhura. Tani, autori, çfarë thosh, një njerëz që është rritur në traumë që nga fëmijëria. Me një histori, babai këtej, nëna ndaj nga krau tjetër, vllai në burg në Greqi, fal, 123 vjeç i dënuar për rastin e asaj 16 vjeçares, me bashkë me xhaxhajin e viktimës, domethënë, është një njeri i deformuar që nga fëmijëria, i traumatizuar. Pastaj i nënvlerësuar nga sistemi jon, i cili është fund e krye i shpartalluar. Dhe pasojë e gjithë kësaj është jeta e humbur e atij fëmije. Tani, ne sot ndodhemi para këtij mesazhi dhe unë para kësaj situate dhe unë këtë do të kërkoja nga qeveritarët dhe nga politikanët, si dhe nga opozita, që të paranalojnë situata të tilla duke marrë vendime të duhura. Cilat janë vendimet e duhura? Ne dimë që qeveria i ka të minimizuara mundësitë. Pra ne nuk kemi mundësitë e vendeve të zhvilluara. Por ne nuk mund t'i lëmë bomba tilla, ta janë bomba sociale. Njerëz si ky autori që ka bërë këtë. Pra janë bomba sociale kudo që ata ndodhen, përbëjnë rrezik shoqëror kudo që ata ndodhen. Por ne nuk na kushton asnjë gjë që të kemi një database me të gjitha personazhe. Ku gjendet? Ku jetojnë? Ku banojnë? Ti mbajnë në vëzhgim. Rreth tyre të mbajmë të ngrem në alert komunitetin që duhet t'i denoncojë çdo veprim, çdo tendencë të tyre. Edhe këtë që thoi ti, që aty është parë, ai ka punuar, pa ai ka një gardh me kallam aty, edhe nuk është parë duke punuar, sa ai e ka hapur gropën, pastaj e ka mbushur gropën. Pra, nuk është se e ka bërë atë punë për një minutë. Ati janë dashur, ëh, ishte dashur kohë. Atëherë, edhe komunitetet duhet të jenë vigjilent, por kjo gjë bëhet nga institucionet. Pra, Shqipëria dikur flet për këto raste vetëm kur ndodh. Ne kujtohemi vetëm kur na ndodh. Po pse viktima e parë është ky? Sigurisht jo. Atëherë a kemi parandaluar dhe gjithmonë viktimat e ngjarjeve të tilla kanë ardhur nga personazhe të tilla, të cilët janë përsëritës, të cilat sistemi jon i ka ndaluar një herë, i ka dënuar, i ka liruar, i ka rikthyer prapë në jetën e përditshme dhe ata kanë bërë atë që din të bëjnë, sepse ata s'din të bëjnë gjën tjetër. Dhe prandaj ne na duket e çuditshme se si ai më njëherë mbasi ka bërë atë krim makabër, vazhdon të pinte alkool te dhoma vet. Po pse çfarë prisni të bënte? I tillë ishte. Atëherë që të shpëtojmë, që të minimizojmë, nuk them që ti mund të ish mangësh ta tërësisht, sepse është e pamundur. Por të paktën të minimizojnë, të paktën nuk duhet na kapin në befasi, të paktën nuk duhet na zënë në gjumë. Imagjinoni sikur mos ishte gjetur kufoma. Çfarë paniku do të ishte sot për do vazhdonte për familjen. Që kështë diku do zjeroheshin kërkimet pa i shkuar pra, fundi afare që është aty. Ne nuk na kushton gjë sot tash që të merresh me histori duhet nga A-ja te Z-ja. Por minimalisht institucionet tona, një gjë që nuk kushton, çdo sektori policisë, çdo sektori prokurorisë ose çdo prokurori rrethi, çdo gjykatë duhet të ketë një database me të dhëna të cilat duhet të gumbrullohen nga të tre sektorët, të tre agjencitë, dhe duhet të jetë një database i cili të ketë me saksesi më të madhe ku ndodhen këta persona, ku jetojnë këta persona, cila është rrezikshmëria e tyre. Paraqitur një projekt ligji aktualisht për këtë, çfarë se kur do bëhet? Po projekt ligji, unë po them para projekt ligjit, që ti minimalisht të paranalosh sa të të mundur. Pra, ku ndodhen këta njerëz, komuniteti ta ketë çik vigjilencën, edhe aty, sepse duhet dhe i reagim shoqëror. Nuk bëhet vetëm me policë kjo punë, se bën dot polici. Jo që ne nuk e kemi atë standard polici që të merret të ditë trajtoj. Madje kur ti përmendë pak më parë të bashkëshatarin tjetër të
të autorit, i cili ka vajtë në polici, ka denoncuar dhe policia i ka lënë të rase si rutinë, sepse nuk e kupton, nuk e kupton. Sepse ka shku i ka thënë ka ngacuar gruan ai. Po nuk e kuptojnë. Nuk e marrin fare seriozisht. Po nuk e kuptojnë. Nuk e kuptojnë. Policia është vetë në një hall tjetër, nuk e kuptojnë. Pra ne këtë pjesë, se edhe pse morën një model suedez të policimit në komunitet, e quajtëm, nuk ai model vlen Suedi, nuk vlen Shqipëri, në Ballkan. Ballkani ka krejt tjetër natyrë shoqërore të cilë. Pra, ne sot, nga kjo ngjarje, ne duhet të merremi me parandalimin e ngjarjeve në vijim, me parandalimin e bombave të tilla sociale. Si ka mundësi që në 30 vite, më mërë vetëm 30 vite të demokracisë, nuk ka institucione që këta njërës që shfaqin këto probleme, sepse janë njërës që i kanë shfaqur këto probleme, nuk janë që i shfaqin për herë të parë. Të ketë institucione që ti marin, në mos ti izolojnë, ti trajtojnë, ti rehabilitojnë, nuk e ti. Në kjo Juri, sepse ti besoj lëvis në rrugë dhe Tiranës, ose delë njërë nga Liqeni, dhe ke parë se qëfar shikonat, qëfar mostra shikonat tje. Dhe ta në të lirë janë për dit atje. I ke parë që nga smojnë fëmijët, nga smojnë femrat, që janë duke e të në rrugë. Jo vetëm femrat. Nga smojnë dhe meshkujt, po hajtë se meshkujt fizikisht edhe mund të rezistojnë. Po po themë femrat, edhe fëmijët. Dhe s'bëhet asgjë. Pra, dhe nuk bëhet asgjë. Tani, drejt që të hajë, ka që vështirë është të veshësh dy policë, vishë me tuta sporti, një femër ose një mashkull, në zirët e cite Ligjeni, dhe qëroj ata, qëroj, paranaloj një, sepse ata janë rrezik. Në më sot, nesë do të bëjnë gjëmën. Nuk e bëjnë, është shumë e thjeshtë. Merë një policë e femër, vishë me veshje sporti, në zire ati duke bërë ecjet e liqeni, i zbulonë. Ati ka patrullë policie që që arkullonë, për janë veshur policë dhe ata largohen, normalisht, nuk zhjithet kësho. Nuk zhjithet me patrullë, se a i përpa rezikun a i largohet. A i përpa grup të rinjë që a i largohet. Por, mënyra se si të luftosh ka sa të duash, dhe këto rase duhet të shërbim pikërisht për këtë gjë, për të marrë masa për analimi, jo për dhënë ngushëllim, për të thënë ngushëllim. Qa vleret sot ka ngushëllimi, kush ja këthen asaj familje, atë fëmi. Shkurt, Hoxha, sepse sa e ndodhe ngjarje të tila, thuaj se gjithë rjeti është në një zë, gjithë opinioni, dënim e vdekje, ta varin, ta vrasin, nuk kapiton të rinë burg, etjer. Edhe Rama ka dalë sot sa nuk ka, nuk është kjo zgjidhja. Shqipëria nuk ka mundësi më të kthehet dënim e vdekje. E kemi hequr për shkak të kushteve që në vunë për të hyrë në Këshillin e Evropës e për të antarësuar në BE, dhe Shqipëria nuk e kthehet dot më vendimin e vdekje. Vendimi i fundit me vdekje që është ekzekutuar në të vend, është ajo që tha njëri nga fshatarët e Grecallisë aty, është rasti i atyre dy të rinjve që ekzekutuan për rastin e Libofshës, ndonëse ata janë ekzekutuar 93 ose 94. Pra, sot jemi 27 vjet ku Shqipëria nuk ka më dënim me vdekje. Unë kam pas mundësin të intervistoj të dënuar me vdekje, të cilët pristin të ekzekutoheshin, se e kishin marrë dënimin, dhe vendimi nuk u ekzekutua, dhe ata janë dhe sot një pjesë të janë akoma, e sot të kësaj ditë janë në burg. Por nuk është zgjidhje dënimi me vdekje. Dënimi me vdekje nuk është zgjidhje. Që është jashtë parandalojmë dhe jo thjeshtë dënojmë. Pra, dënimi me vdekje është jashtë për të ndërshkuar autorin. Ne, si institucione dhe si shoqëri, duhet të punojmë që të parandalojmë raste, duhet të jemi minimumi vigjilent në rasteve të tilla, duhet të jemi të informuar, dhe këtë duhet bëjnë institucione, prandaj thashëm duhet të jetë ai database-i, që duhet dihet në këtë zonë, është ky dhe ky person, dhe bëni kujdes, na lajmëroni për çdo lëvizje të tyre, për çdo dyshim që sjell aktiviteti këtyre personave. Okay. Këtë duhet bëjmë, kaq. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.